Isha unë, valla, tash unë s'do të mësoj juve se ju dini më shumë se unë, ndoshta se unë një klasë shkollë kam, apo unë s'di as me shkruajt për vete, se unë s'di as me shkruajt. O Idro, respekt e vlla. Jo vlla, unë kam rast, unë kam nis dy kamiona ka Kolumbia, vlla, dy kontenjera me mall, dhe kupton, më shkap mall dhe rrezikoj 20 vjet bukë të shiu, unë jam fut live këtu, a kupton. Unë s'kam lidhje fare me këta, vlla, unë më kam nis dy kontenjera, ka ra malli, kam hup gjithë ato lekë, unë shyqyr që jam mirë, ka tru, se më ka ik truni, vlla, kam hup 30 milion euro, shoku, më ka ra dy kontenjera nga Kolumbia, sa erdhi i pastër, erdhi bolivian, a kupton, i pastër. Ju më hiqni trunin mu këtu, më shkruani mu këtu, do të budalliqi. Po i ka dhënë lere se më ka ik trunin. Jo, më rësh, jeni të papallë. Jeni legjenda, më rësh, e du fort që i për po plakës. Dek familja e du fort. O qa ftoti më rëp shpije. Dy kamione i 20 vjet burg. Më rëp shpije, këtu ishte më mirë me të kap me i bukë, dy bukë boshe 6 muaj burg, se sa me të kap me firma. Me firma i të përgjithësi motrën. Se thok ato lloshat na ka shit 200 gram njëri, 200 tjetri, pi dhe thon boti kile. Ja motrën pi do bravo. Se pyet mo, mos e pyet mo, se më kap koka ku i kujtoj. Për rëp shtëpi është më mirë me të kap me bukë, se e di çfarë do bosh, me i dënim, e di sa do bosh. Kurse kur shumë me firma me amenje. Me sa kile të kapën. Pa le, s'do flasim të zëngja sikur mburrëm, a kupton. Unë kam kap më shumë valla, po unë s'jam të tip që flas, a kupton. Me sa e kape kile, pa e kapa valla me 5000, 5000 lek. E në Durrës, jo valla, s'jam Durrës, po unë të vi në Shqipëri, e. Unë më kam bë presion, o valla, thanë kur të vim, kur të vish vetëm çfarë do të bëjmë. Më kam bë një plan atentati, ik mor shoku, unë larg qo, vi unë në Shqipëri, e. Mos më vlla im, s'ka shans unë në Shqipëri, nuk bëhet fjalë. S'bëhet fjalë o shoku. TikTok real, respekte. Nuk nuk plagës. Unë them kam frikë marrë në Shqipëri, o vlla. Unë edhe vllajt i thash ruaj marrin e gjë me vete, mos ditë bosh. Nuk i dihet se të kapin ani. Shefi çfarë po bëhet kërcënime nëpër telefona gjona nëpër live. E dile vllai thash me ne hekën e gjë dil me vete më në shtëpi thash se çfarë s'bohet. I ka shoku, të ka ardhur kohë të këqija. Po ngrofi çik loqet. Ngrofi mi çik thu, po ngrof çik komët tu, ngrofse. No, ma ty pa u ftof atje në balkon o burr. Në shpet flas edhe unë më rëshirë. Po ti s'kam hap në studio unë, në podcast. Da, pa do leka i podcasti, kur doja 20-30 mijë euro i podcast, u tallsha çik bytha në ty podcast. Ta kisha hapi podcast, ta kupton, i podcast, ta hap. Ua, të futëm ja në ka Fiber, e qa bëhet, unë s'jam fut fare në ka Fiber, ja fare, ja rrova fare si aplikacioni. O, TikTok real, respekt e mos u harxho, shumë faleminderit. Ku e ke grun? O vlla, me thon drejtën, tash ty nuk lejohet me pyet për grun, a kupton? Ta them vlla jot, se nuk lejohet, se janë gjona familjare, gruaja është e imja, a kupton, s'është e jotja, nuk lejohet me pyet tjetrin ku e ke grun, a kupton, se është ulje, është, ta kesh për veten tate këtë. Po, unë jam da, vlla, a kupton? Edhe i kërkoj falje që jam da, se unë për fajin tim jam da, a kupton, se kam bërë un gabim, s'ka bë ajo. Edhe i uroj sa më mirë, të kaloj sa më mirë edhe mos vuj dhe me atë që kanë krah tjetër, a ka, s'ka, puna vet. Interesant. Po, i uroj sa më të mirë, gjithë të mirë, ta shoh sa më lart. Edhe kështu. 1 milion like, sa veta kanë hyrë live, të qa botë? 105.000 veta kanë hyrë live, bo, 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 bo. E bo, që më rëp shtëpi, 105.000 veta, rekordi TikToku. Se i ku Durrësit. Qa botë, bo, bo. Se ke qenë i lidhëm, me thonë drejtën, po, kam pas bashkëjetu me i gocë, po dola video me i gocë tjetër, edhe më la, u ndava, u mërzita, kupton. Si, ka drejt ajo, se edhe ajo po dilte me një çun edhe unë da kisha lona, kupton, ka drejt femra. Nga herë duhet mi dhonë drejt edhe femrës, po jemi ne ata që bëjmë gabime, meshkuj. Po edhe femrat bëjnë gabime, po ne meshkujt bëjmë gabime më të mëdha. Por nëse u i kërkoj ndjesë, kam kërku falje, kërkoj prap falje nëse është këtu, nëse më shef, të kërkoj ndjesë. Por edhe ato ba blok, respekt apo. I kërkoj falje. Jemi nda mirë. Po Zaku më ka bë blok, mu nuk më del. Ka pas drejt ajo, po po, ka pas drejt. Po po, unë e them për Zotin, ka pas drejt goca, për Zotin. Ka pas drejt, dhe i kam kërku falje dhe i kërkoj falje prap publikisht se njeriu ku ai që gabon, ai që është tamam kërko falje, a kupton? Çun tamam. Kërkoj falje, gabimi im ka qenë, ajo s'ka pas faj. Rruje mjekrën, po jo, valla mjekra është për burra, do dal unë me heq mjekrën, unë dal si ai futbollisti, si e ka ai. Është ai ka urdhë, thotë. Qa zonë të Ramë je? Re njëkohësisht me Gjimin. E, po pse dhe Gjimi ka ra n'burg? Riber, ja. Si Riber. Falja është hyjnore, po normale valla se kur je gabim duhet me kërku falje, burra, kupton, me bo si njisha, kupton. Je gabim, kërko falje sepse njerëz jemi, nuk ka njerëz pa gabime, kupton. Nuk janë gjithë perfekt, asnjë nuk është perfekt në këtë botë, gjithë bëjnë gabime, por njeriu, burri që është burr, kërko falje, prano gabimin dhe kërko falje, e kupton. E, po sa video aty të Big Brother, desha me dhoni menim më shtëpie, gjoni pak o çuna. Flori është shumë djalë i mirë, unë e du fort, edhe suksese vlla im, inshallah i fiton ato lek aty, inshallah del i pari. Po mos rini tu zi me njëri tjetrin në burë, se Flori nuk do mungesë me njëri tjetrin, ja keni hy për të lujt aty, ja keni hy për të mungesë me njëri tjetrin për të bosit forcë, është turp, ngjoni vllajin tat. Është turpi më i madh t'ju shohin njerëzit shqiptari me shqiptarin tu zi aty. Respektojnë njëri tjetrin, duhej bojni shaka, luni aty se është lojë, mos u zini. Mos u zini fare, mos rrini të ul njëri tjetrin të u zi e të bo. E keni hy për lojë aty dhe nuk është mos merrni asnjë gjë serioze. Që të kanë çu i vetmi që se të kanë postuar në story. O balli, respekte vlla, trujt Zoti. Respekte. A ke dal, po. Sa që ke plak. Plak, më vllai, tash i mosha bot vetën. Se të futën në burg. Po pse të keni marrë vesh ju se ka tregu Greta? Ta ka bo Zoti rris. Po ka qenë për të marruar burg, marohet çdo gjë që është për të bo, hapi derën vlla, ta marosh. Më mirë tani se sa vonë kur je me fëmijë, me grua, me kalamoj. Faleminderit. Jam shumë i lodhë, jam shumë stres, nuk jam ambientuar akoma, ja sot kam fletë në orën 7, fol me njërin, fol me tjetrin, me njerëz të shtëpisë, dhe akoma nuk jam qetësuar, kupton, nuk kam marrë në vete. A ke qenë herë në burg në Itali? Jo, valla, hera parë, në gjithë jetën time hera parë që bëj burg. Por më mirë sepse ishte për të maruar dhe njofta shumë njerëz të mirë. Bosi shyqyr që dole. Faleminderit për gjithë ju që është bo qefi që kam dalë unë, i rujt Allahu familjet, ç'a të keni për zemër, respekte pa fund dhe sheiku ju do fort. Unë më duket se erdhe i shoku me Maserati. Më duket se erdhe Leo, se po dëgjoj zhurmën e Maseratit. Ose të këtar me smart. Lejohet me dalë. Ore Maserati është. Që si jep gaz. Ika po e mbyll live-in unë tani, edhe ta hap pastaj, ca të qetësohem pak, apo jo. Ika në live të deri nesër. Se mbyll parë nga i natë. Hajde, ka pruca gjona. O Leo, a ti je? Hajde, vllai. A thashën e njohë, me jam gjithë po. O vlla, më kanë ngecë këtu, na. Nuk dal dot ke dera. Edhe ja shtoft Zoti ja boft miliarda. Ja. Ti nuk vjen dot mrena, ha? Jo, s'vjen, unë do të rrim tonë. Ha, rrim tu pi me cigare. Solli kapët. Sanete mrena. Pa le sanete. Kushi, po kjo, ha. Hapet kështu? E di, e di. E di, po. Inshallah s'na plasë ajo këtu. Jo, Po kafeterën e fute këtu mrena? Jo, për të Apo e ke atje? E kam aty. Të marrë shumë për të bo kafe, mu. Të drogatë si gjithë aty, që janë në mbyllë. Shiko do më hapë di këtu se unë dal do. Kam dalë, kam dalë. Pas kanë lënë arrest, po normale. Çfarë do bësh? Ndani pak live-in. E ishte karabinieri tani. Erdhën? Po, erdhën firmosa. Çu firmosa. Bon foto pasaportët. Na. Na, Jo, mos e na, kam. nizë, nizë, se janë nga Shqipëria. Bon foto pasaportët. Sa për çka ka mreni, tha të Kam rati filmi sa shumë, shumë, e tha Shumë. E. Mes. Shumë. Hiç, mirë, Po, lodhë, mirë. mos ba. e. Jo, unë se jam qetësu akoma se kam flet herët sot të fol me njerëz, po valla tani u futa çik live, ja bona si surprizë tyne. Po. Po këta s'rin do A, ta ju mu se bëj këta, qefi, po çfarë thua po qefi këta, këta po gëzojnë, po ju del zemra ka veni, ai shumë po gëzojnë. Për lik të se më çak më. Ha, na çka ka mund çka mund për. Çka ka? Ka ne civile? Ja ky bisha më rëfshia s'të kalon as në burg. Ja ku ke jo, se për ç'ke e burr. Ky s'të kalon as në burg as i gjë më rëfshia, as i gjë s'ka me të mungu tha. Zoti ja shtof më rëfshi. Kjo vallti është. Rrosh vllai, Zoti ti shtof. Ç'a do bosh, nga do ikësh? Do kafe të marrë ne kafe. Jo, piva ma solli ky, shqiptari Maqedonisë tu. Ma solli ky burri, tha, do kafe ta më shkon mamu. As i lloj gjë e dhajm, as i gjë për zotin. As i gjë. Unë kam hallë më në Marok ky interneti apo s'Marok, se në atëherë na dhiu, atëherë kalova depresionin. Dhe ma dha wirelessin mu ky, mos kapte. Tha ta jap ajo tu wireless. S'marrë. E, inshallah ta shohim. Ky është bën. Leo është ai, po Leo kapedani, dali që s'kalon asnjëherë më rëp shtëpie. Edhe kur kam qenë këtu, edhe para burgut. Më rëp shtëpie. Ky është balkoni jo. Vllai im. I ikte na mirë, më gjohë vllajin tatë, më mirë se në burg jena këtu. I ikën, vlla, pse më çajna ne unë edhe xhia, më dhaj, mos bëj portë burr. Mos du luks, ta kupton, unë du i krevat me flet, ta kupton vllajin tatë, të kaloj mirë. Po çfarë pami, ta mund dola në balkon shkruaj tregova këtu, ku je tha, ja, hotel me pesë yje. E mo çuna, mo çuna, ja ku është Bobi, ja. E më pa zotin. Si vesh si rri vetëm me Prada si Bob. Jam atë më se mos më nxjerr më. Ku e ke Maserati, le aty? Jo këtu. Po pse s'vjen me Smartën po? Po pa i lesh ças pa. Hajde me Smartën, dhe. Shyqyr që ke dalë, faleminderit si mafios tha. Po çfarë thua vllai, njihni Leon jo apo? Po çfarë bën Fiori, ku është? Mos vetë se shoh. Fala po më shkruajti, më shkruajti, tha shyqyr që ke dalë vllai. Më shkruajti. Asi lloj gjoje vllai, asi gjë, gjitha i kam për zotin. Asi gjë. Eva kam hallë, ha, kam hallë edhe unë. Të ikësh. Ik vaj. Ik, hajtë po të gjona në telefon, hajtë. Ik shpejt. Hajtë. Po pa të mirë, i shkam me. Okej, vaj, faleminderit shumë. Hajde. Hajde, vaj, Ciao. hajde, ciao. Këta janë shokë, o plak. Këta janë shokë që të ndihmojnë ditë vështira. E kupton? Ai është shok që të ndihmon ditë vështirë. Ai atë nuk duhet me lçu asnjëherë. Atë do marr shok gjithë jetën. Ta keni nga unë këtë. Mora një kështu kafetere, po sa të modhe pas ka morë, se jam këtu atje te burgu, unë i bosha me kafetere, me kështu kafen, e di qa kafe del apo jo? Më rëp shtëpi e bosha me kafe, kafetere kështu, me këtë kafetere bosha kafe, ja këtu, se kush ka qenë në burg e din. Ja, këtu, u, po pas ka kështu kjo. Këtu del kafja, del me rrjetë, e kupton, shife? Këtu del kafja, këtu hidhet kafja, këtu hidhet ujti. Mushet me ujë kjo, vetë kjo sipër. Ju që jeni në burg ta mësoni, do bini nesër në burg ta keni moka, ta keni parasysh si bëhet kafja, se unë s'disha, po mësova. E fut ujtin këtu, e mush me ujë, po mos dali ujti këtu sipër, se s'del kafja mirë. E kupton derisa ta rri kjo që mos kapi ujti, tak edhe i hedh kafen. Në moment që hedh kafen, e ve këtë sipër. Tak e mërthen, e mërthen fort. Edhe e ve aty të bëhet, edhe del kafja këtu, e hedh te gota, i hedh sheqer, e pi kafen si njeri. Capito? Lavaza, rosa, kështu kapet kuqe, ha. Si kjo. Ndalin mu për 6 pako kafe. Kështu e merrshim ne aty ke burgu, lavaza rosa, shumë shumë kafe mirë. Do ta pishim ne kafe, vetëm kafe, kafe. U, po që ka gri kjo ore. Që ka kuqe. Hajde nesër, hajde. Po që ka kafe gjigje, që ka kafe me sele origjinale, që janë unë në mbyr. A, dhe het paketimi, kështu s'ka lidhje, nga që janë me pako, kështu. Ka zonë e vlla, nuk i tregoj njeriu vlla se kam ca probleme, e kam seriozisht. Kam ca probleme vlla se sa ti zgjidhin çik byrazerat e mi për jashtë, edhe njerëzit e kam çu njerëz me zgjidh ca probleme. Edhe do të tregoj vlla i ku jam. Se nuk tregoj se ashtu kam seriozisht, kam ca probleme gjonë. Sa ti mbyll ca probleme dhe tregoj. Mos u mërzit. Tash mu më duhet dhe i telefon tjetër e burr. Se di kush do ma blej telefonën për të jap lekët, se të ma blej i telefon të thjesht shu një në Samsung. Se du me fol me një për shembull, s'du që të më prishi live-in, a kupton? Po nesër do ta blejmë dhe atë. Të kemi shnetin, jena mirë. Unë pas ka sjellë një kilo pjatë. Ah, pjatën për më, po. E ngrof në poshtë edhe pitu la. Bëj shaka se ka pru për të hongër. Se mos e merrni për madhe, se i merrni gjonat më vërtet. Dole vlla. Dola vlla, dola. E musheni çik me zemra, me like, se për tita ja qiva motër pjesë. A di si tha ky shqiptar maqedonisë tu lart. Dhe rujt Zoti më rëfshi. Sa pa mua she i tha, i thash unë, ka probleme për titë. O qi motrën pi tha, prishi dyr tha. Jo dyti thash unë, thash. Gjithë zemra, myteni me zemra, orë me zemra komente, myteni me zemra kështu të plasin i na çit, plasin, plasin, plasin. Më arrest shtëpie jam, po ha, mos e vrit mendjen vlla. Po qesh me ju, më rëf shtëpi, unë do ta kaloj arrestin e shtëpisë, do ta ndjek fare. Po mikët ju, atë litarin unë mbarova punë vlla. Po ikët ju, po netët me mu ju, do ta kalojmë arrestin e shtëpisë si bomb. Kështu që vetëm zemra, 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 zemra. Hajde. A di sa i gëzuar jam që kam dalë më në shtëpi dhe plaka po qante nga gëzimi dje. Gëzu shumë shtëpi, familja. Se ata e vujnë më shumë, më shumë e vujnë sepse thonë, "Oh, çfarë do bëj atje?" Ne e vujmë më shumë se themi, a janë mirë, s'janë mirë, s'dim gjë fare, dalim në korridor, a u iu tra la la, ik truni fluturo ne, fluturo kne. Unë bona 6 muaj burg se di se dëshi s'kam bë gjyq akoma, se di sa do më lënë arrest shtëpie, qoftë marroj këto hallet e mia, ti ke vlla jot se kam planet e mia me ik ane nga Bogota ane, se kam punë tani. Edhe do i mbyll live-et. Do rri live sa të kem arrestin e shtëpisë me TikTok e me kështu. Kur ti ke ne do t'i fshi TikTok edhe Instagram edhe do t'i fshi të gjitha, ose do t'i shet të jap në njërin se do ikin në Bogota tani, nuk do merrem me rrjetet sociale më. Kështu që ju do she iku fort, gjithë zemra, myteni me zemra këtu. Myteni, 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 myteni. Ora, po kush ishte fut Big Brother, ishte fut dhe Ilir Vrenozja, e gallat. Po le të rebythët mo, po le të rebythët mo, ka vajtur 10.000 leka. Da, i Flori gjynoh më rëfshije, se sillen keq me Florin. Flori është djali i mirë më rëfshije. Për kokë plakës Flori është djali i mirë, është djali tamam. Më rëfshije, jo për të servilosë mus, më s'myn punë fare, a kupton, po është djali i mirë. Për zotin, Flori është shumë shumë djalë i mirë. Silluni mirë me Florin, silluni mirë me njërin tjetrin, jeni shqiptar. Boni gallata gjona sepse aty jeni për lojë dhe mos i merrni gjona aq seriozisht sa i merrni. Me njërin tjetrin, sidomos si po i shifsha ca video. Pranojni shakat njërin tjetrin me kufizime, po boni shaka, boni lojra, luni. Po një Bogota është valla, një Bogota. Nuk janë dy, një është. Po, unë maroj arrestin e shtëpisë, maroj punë me shtetin italian, i hoqa rrjetet sociale valla. Do t'i heq rrjetet sociale fare, kam punë tani, do ikë ane. Do ikë valla, bom dhe unë i pasur, se s'do rrim edhe në gjithë gjithë jetën, a kupton? Si thoni ju? Morë 17 Pro Maxin, unë jam edhe xhiku kam lekun 16 Pro Max kam më burr akoma. S'ku kam lekun në shkreti. S'më bëjnë dhurata mu. Kush më bë dhuratë mu 17-ën? Kush? Kush pjerrë dhe burra mon? Pa që do se telefona janë amon në vlla, bu. Min që kena këtë pak, unë s'kam pas telefon fare. O vlla, kam ca probleme në Shqipëri, e burr. Probleme këtu, probleme në Shqipëri, jam tu i mbyll me ca njerëz, me ca gjona, kupton. Shumë, shumë probleme. Më ka kapi lloj stresi, më s'kam flet fare, nuk e di. Ndaj di do më ikë truni, do të shmen. A ke bo në sherr në burg? Jam zi me arabë me këto, burr, se sherrë normale, burrës. Tash Po, shqiptarët bëjnë për njëri tjetrin, hyjnë për njëri tjetrin. Edhe aty ku isha unë ishte çuna homo vero, njerëz të vërtet. Do të kapin bozhlit. Jo, vlla, bozhlit është i... Ata e din që unë kam qenë në burg, vlla, se unë s'kam pas lek, a kupton? Tash i bozhlit, unë që kam marrë borxh, kam marrë se s'kam marrë. Se të kem lek, a kupton, nuk të marr borxh vlla jot. Pastaj unë marr aty ku ka dhe ata e din se si kam hallet unë. Dhe nuk kam probleme me borxhlit, fare. Po është ditë, marrin telefon akoma, do në lek tjetër. Se duan t'i kena, kupton, thonë i kena ka i. E, Gjoni t'ju themi gjo çuna. Janë ca foto që qarkullojnë rrjetet sociale, ju lutem shumë. Mos nxirrni njerëz tjerë, se kam probleme gjona. Nxirrni mu, mbulojani fytyrën tjerëve. Vetëm mu nxirrni, njerëz tjerë mos i nxirrni se dolën fotot vaj lesht, po mos nxirrni njerëz tjerë se kam probleme dhe nuk duan dalin nëpër rrjetet sociale. E njerëz që s'kan lidhje me rrjetet sociale, mbulojani fytyrën. Burga ke pas telefon. S'bohet fjalë vlla, ç'e telefoni? Hajde, hajde. Kontrolle për tit perkuozicione, vishin ato perkuozicione, kontroll tak tak. Po çfarë thu më shoh ta boshin dhomën. A bo s'bohet fjalë për telefon o shoku, as si lloj telefoni s'ka. Ka telefon po, telefon kabine aty ku folin gjithë me shtëpisë. Për telefoni vlla, si lloj telefoni në burg, s'kam fare. Boshën e foton e jem atë telefon e kabinës, e qosha vllajt. Po çfarë thu më shoku se s'bohet fjalë, je në burg, ç'ne telefon në burg. S'bohet fjalë o shoku, tik zari, ç'menesh. Unë kur dola thash shyqyr që dola, isha më i gëzuar më shtëpi si si ku kisha lind për herë të dytë o vlla kur dola nga burgu. Ore, me rob shtëpi thosha kur ash në burg thash se s'do dal më me rob shtëpi. Thash shia motrën, thash ngela në burg, thash më harru në burg. E kupton? Në shtëpi vet jam vlla, vet tek pull. Prandaj s'tregoj ku jam se kam probleme vlla, vinë në na vret në njoni këtu e kupton. Se Nuk si dini çfarë problemesh kam unë. Se nuk ju ka ra ndonjëherë halli me pas probleme serioze me njerëz gisht në gisht, a kupton. Po, nëse janë gjona që do zgjidhen sa të mbaroj punë me shtetin italian, do t'i zgjidh ato dhe do largohem. Cilin vend je? Jam te në Itali, po po s'tregohet pa të shi unë atë muhabet po bëj, çfarë vend pyesni mu fut në kënd. Nuk kam kë fut vlla, nuk fus njeri, unë hyna me ju përshëndet juve se s'du mu fut me asnjë. Çfarë vend isha në burg? Teramo, Castronio. Po për burgun shejk, në Itali e burg. Ma merrte mendja më do bisha në burg, se do vdisja po. Po që do bisha në burg. Ka s'bohet, më është. Prandaj them unë s'duhet me shajt nëpër rrjetet sociale me rob shtëpie, se atë vjet dita bjen burg, të rrafin çunat shoku, me rob shtëpie. Mu jo, se unë kam fol mirë, unë jam pjesë se unë e kam ditë që do bi, e kam ditë që ose unë përderisa je rrugëve gjonat, dhe di që do bish në burg, a kupton vllai. Kështu që s'duhet me shajt kurrë, se të bjen në burg me rob shtëpie, të fusin dhomë, të palosin me rob shtëpie. Të palosin, se ju shko mu ke komët. Gjithë më doshin me rob shtëpie, gjithë më doshin. Gjithë, gjithë më respektoshin. Lika mirë ishte. Lika më rëfshi hodhëm i foton e me Likën, na doli i foto, tani gjithë më shumë njifshin Likën se sa mu më rëfshi. O Dior, nuk kam spionu unë, vlla, nuk e kam ves me spionu. Nuk spionoj unë, vlla. Po unë i bone 6 muaj burg, jam më rreth shtëpie. Jam akoma s'kam marru punë në shtetin italian, nuk kam lidhje me spionimin. Unë.